Midovjojmë e lajmet e tjera në këto momente, do shkojmë drejt për së drejti në Berat, ku ka filluar pelegrinazhi i besimtarve Bektashi, është në kulmin e ti, sot është një ditë në më të rëndësishme, ndërkohë mendohet që drejt tani në malin e shenjë të Tomorit kanë shkuar të paktën 800.000 besimtarë, të cilët kanë kryer edhe ritet fetare dhe kanë qenë në të qenë e kulmakut. Por më shumë detaje në këto momente, kemi dhe kolegen Mimoza Sinanaj, që do përcjelli edhe atmosferën atje, ku shikoj që ka edhe shumë besimtarë. Mimoza, të përshëndes dhe na përshkruaj më shumë në lidhje me atmosferën, shikoj që ka edhe shumë personalitete, por edhe besimtarë të ndryshëm që po vizitojnë të qenë e kulmakut. Po, përshëndetje. Festa në Teqenë e Kulmakut, festa e Bektashive, ka filluar në datën 18 gusht dhe do të vijojë deri në datën 25, por sot në datën 22 kjo fest ka arrin kulmin e saj. Është një fest e cila tashme është kthyer në traditë, ku nuk janë vetëm vendaset ata që e vizitojnë Teqenë e Kulmakut, por vinë edhe nga zona të ndryshme, jo vetëm të Shqipërisë, por edhe te i kufive. Ditën e sotme ka pasur mjaft, si thua, peligrin, të cilët këte e dëshmojnë shumë edhe trafiku për të ngjitur në malin e Tomorit, me gjithse disi është zgjidhur, sepse janë bërë me dy akse rrugore, një akse është ngjitje dhe një akse zbritje, por gjithse si është një akse i cili është i përbashkët dhe ajo përmbante një qik trafik më shumë, si tuash, se sa ditët e tjera, basi sot është një ditë kulminante. Ka shumë peligrin, ka nga të gjitha, si që tash, të gjitha rrethet, ajo që është tradicionale, është jo vetëm vizita për në Teqenë e Abasaliut, në Kulmakut, por edhe tradicionale është erja e kurbanit, e cila tashmë, si pas traditës, mere dhe blihet kurbani këtu, theret këtu dhe pishet këtu, një pjesë e anë, kurse një të tretën e ti, tre pjesë të ti indajnë në për tek njërzit e tjerë. Sot kanë ardhur edhe shumë përfajsues, jo vetëm të, do më të një vetëm peligrim, por edhe deputet nga pushteti vendor, nga pushteti qendror, dhe pritet që festa të fillojë së shpejti, pasi është edhe një ceremoni hyrje, ku përveç krye babamondit, krye gjyshatit, do të flasin edhe dhe do të ketë një koncert, do të vijojnë me një koncert, ku marim pjesë shumë këngëtarë, deputus, artist, apo. Ajo që e vjen për të theksuar është se këtu nuk vjen thjesht për peligrinazh, por janë edhe besimtarë të cilët kanë diçka problem me shëndetin e tyre dhe ata besojnë se është një gjë e mirë, do me thënë duke pirë ujnë këtu apo duke prekur vendin e shenjtë. Dëko, Mimoza... Nuk rinë me ditë, po, do me thënë nuk e bëjmë brënda ditës, por ka dhe nga ata që rinë me ditë. Mimoza, edhe një pyetje, duke bërë një krahasim me vitin e kaluar, çfarë shikon ti krahasimi? Pra ka më shumë besimtar apo më pak? Pra ajo që ti percepton. Në krahasim me vitin e kaluar, ne kemi mund të theksoj mirë, monitorimi nga policia ka qenë më mirë. Më i, do me thënë... Më organizim. Janë zënë akse më shumë nga policia të cilët e kontrolojnë, të ka më organizim, ndërsa ka dhe më shumë besimtar të cilët peligrin që kanë ndëjtur, do me thënë që kanë fjetur një nacë sa në vitin e kaluar. Dhe bëhet, do me thënë, nuk është se rinë me ditë, po rinë një ditë dhe ikin. Do me thënë ka brënda ditës vinë peligrinë. Po duke që ka më shumë se sa vitin e kaluar, me sa kemi marrë dhe informacion. Mirë, të falenderoj shumë për gjithë këto detaje që përcollën, Mimoza. Ndërkohë do ndjekim në këto momente disa reagime që kanë dhënë besimtarët. Këtu është pelegrinazhi i gjithë bektashive edhe gjithë shqiptarëve që vinë festojnë këtë ditë, se dita me shenjtë e bektashizmit. Ne bëjmë kurbane edhe shpërndajmë në për gjithë njëzit, sepse ashtu e ka tradita, vit për vit, familjarisht. Kemi ardhër në fest në Tomorit, kemi ardhër posaqërisht për fest në shumë, se kemi ardhër në Italia,
edhe sot kemi ardhur, urojmë gjithë Bektashin, u dojë që janë bërë botën, gëzuar, Zoti i Madh të ndihmoj të Abasaliu. Feste e kurban. Për kurban? Po. Kënaqe? Po. Po kënaqe? Po. Po festoni? Po, shumë po kënaqe. Po, vit për vit. Është bukur, na ndihmoj të gjithve, çdo besimtar që vjen këtu.